a të zgjerohemi frizaj, kemi diskutu pak, ndoshta ka alternative dhe mundësi që ndoshta e këtu mini biblioteka, duke qenë 12 sësht në Prishtinë, eventualisht të bartë ndonjëra në ndonjërën për qyteteve tjera, ka pas edhe plane për shambu prej këtë ras për partnerve për kuvendit rinor Prishtinës që kanë skicu, Kosovare Sadiku e ka skicu edhe mini bibliotekën se si do duke në qytete tjera, por kur filluan dëmtimet këtu, ishte pak kontradiktore që të filloj zgjerimi, ma shumë se demotivim, ashtu edhe unë po tisha në anën e publikut, nuk do ta shihja të arsysh me zgjerimin për drejsa këtu që kanë fillu nuk pa rrinë të mirë mba nëse të funksionoj si që duhet. Edhe pse jo do mësë dëshmërisht Prishtina është shambu më i mirë. Kemë parasysh që komuniteti është shumë i vërzirë, ka shumë vizitori, kështu më radhë, edhe nga njerë me ndoj që ndoshta në qytetit tjera, ose në fshatra, si do mësë, kishme pas një funksion jo vetëm më të qëndrushëm, por edhe më dobikërorës, pa dyshim. Kështu që mbetet më u pa për të ardhmen, dëshira është, pa dyshim.